Në Shkodër është përkujtuar 29 vjetori i 2 prillit, ku mbetën dëshmorë të demokracisë 4 të rinj shkodran: Arben Broci, Vujar Bishanaku, Nazmi Kureziu dhe Besnik Ceka, në revoltën popullore kundër regjimit komunist. Organizimi këtë vit, ndryshe nga një vit më parë, ishte më modest për shkak të situatës së krijuar nga koronavirusi i COVID-19, ku ndalohen aktivitetet me grumbullime qytetarësh. Megjithatë, organizatorët përçuan mesazhin se gjaku dhe aspirata për liri dhe demokraci nuk harrohet. Gjakun e martirëve nuk e harrojmë. Jena mbledhë me thonë që sakrificat e qytetit nuk e harrojmë. Kodra është e shekullorja që nuk ka pranuar kur, pa drejtësi. Sot do të mbahet një organizim moshtor për kujtuar këtë ditë të shënuar. Por, nga kushtet në cilat ndodhemi, e kishim të pa mundur të organizonim diçka të tillë. Dy prillit 1991 do të marrë më nxehtë si një nga datat më të rëndësishme, jo vetëm për Shkodranin, por për mbarë Shqipërinë, në ngjarje me përmasat të mëdha historike. Monumenti i qendrës dhe i luftës Shkodranëve, pulloria e demokracisë. Të pranishëm në këtë përkujtimore ishte dhe kryetaria e Bashkisë Shkodër Voltana Adimi, si dhe familjarë të katër dëshmorëve të demokracisë.